Ndezi cigaren gjatë trajtimit me oksigen, pacienti vë flakën spitalit në Itali, zjarëfikësit e gjenë të vdekur. Një cigare ndezu nga një pacient që po trajtoj me terapi me oksigen, ka shkaktuar një zjarë shkatoruës në departamentin mjekësor të spitalit frateli pare piano në Ribera të Italis. 53 vjeqari rëmun hoqi masken që vazhdojnë të tëndzir të oksigen për të pyrë duhanë, Shkëndia nga çakmaku shkaktoi flakët dhe shpërthimin e menjëhershëm të bombulës së oksigjenit. Zero fiksit më pas e kanë gjetur të vdekur 53 vjeçarin ndërsa u evakuan katër pacientë të tjerë të shtruar në spital. Zjarri ka rënë pak para orës 20:00 teksa flakët dhe tymi që pushtuan repartin në katin e partë të spitalit. Flakët u shuan pas mbëritje së zjarëfikësve dhe autoritetet raportuan se nuk ka personat të tjerë të lënduar apo të asfiksuar, por i gjithër parti i spitalit nuk është funksional. Prokurori kujdestar pranë prokuroris Skjaca, i cili api e timet ka urdhëruar sekuestrimin e zonës të prekur nga flakët.